dëshironi të përjetoni një lojë të ri të lojës së mbijetesës? Jo, kushtë të donte? Të vuaj kështu. A, më larkon nga këtu. Kjo lojë është interesante. Preja, pastor dëshemen, të ta mami më herët. Por një familje me dy motra, paqja ishte e rallë. Nuk di si ta pastroj dyshemen. Nëse nuk e di, bëje dhe do ta mësosh. Mirë. Nuk luaj më. Kjo lojë është shumë e vështirë. Më lër të luaj. Ti fshi dyshemen. Mos më urdhëro, më jep lojën. Mami të tha të fshi dyshemen. Më lër të luaj. Më lër të luaj. Un po luaj. Çfarë është kjo? Ekrani lojës po na thit. Çfarë po ndodh? Kur Freja u zgjua, ai ishte vetëm në një ishull çuditshëm të shkret. Ku jam? Agnes, ku je? Mirë se erdhe Freja në ishullin e shkret. Ti je mbijetuara. Shijoje lojën. Çfarë? Hey, pse jam bllokuar këtu? Të kënaqem me çfarë? Çfarë duhet të bëj tani? Ajo vendosi të shkruante një sos të madhe në rër dhe të priste shpëtimin ditë pas dite. Një javë më vonë. Uj, kam shumë etje. Ajo përpoj që të pinde ujë deti, por e përshtyu me një. Shumë i kripur dhe plot rër. Oh, një pim kokosi, ujë, ujë. Ajo përpoj që të ngjitej për të zgjedhur ar kokosi, por dështoj. Në dëshpërimin e saj, një lepur me një karotë të roqi vëmendjen e Frejas. Ajo ndoqi lepurin dhe gjeti familjen e tij të adhurueshme. A janë këto karota për mua? Faleminderit. Keni edhe ujë? Mund të kem pak? Me ndihmën e familjes së lepurit, Freja u shërua shpejt dhe me kënaqësi luajti me ta. Por paprit mas goditi një stui dhe Freja vrapoi për të ndjekur familjen e lepurit në strehen e tyre. E largu u shfaqën ardhusa gjigande fluturuese, cilat u hodhën poshtë për të sulmuar familjen e lepurit. Më lër të shkoj. Lepurush, çfarë po bën? Është e rrezikshme. Lepuri i vogël e ndihmoi Frejan të arratisej. Mundi të shmangë tek tetrat e ardhucës fluturuese. Më pas ardhuca u kthye për sulmuar Frejan. Më lër të shkoj, unë duhet të mbijetoj. Ajo luftoi ardhucën me të gjitha forcat dhe më pas i iku për të fshehur. Agnes, ku je? Unë dua të shkoj në shtëpi. Askush nuk vjen. Unë duhet të shpëtoj veten. Hajde, Freja. Nuk mund të mbijetoj pa ushqim dhe ujë. Ajo kërkoi përfundat e egra të ngrënshme dhe mblodhi gjethe të mëdha për të bërë një strehë të përkohshme. Shi, nëzito, mblidhe për ujë të pishëm. Pas një ditë të gjatë të lodhshme, ajo mbulua me gjethe për të fjetur, por nuk ishte mjaftueshëm ngrohtë kundër erërave të ftohta të detit. Kjo nuk është e mirë. Këtu do të ngri për vdekje. Më duhet të gjej një mënyrë për të ndezur zjarr. Kështu, ajo mlodhi materiale që mund të krijoni një zjarr. Ajo provoi gjithçka derisa i dhëmbë nduar, por gjithsesi vazhdoi. Zjarr, ura!
Zjarri vogël jo vetëm që e ngroi, por edhe i ndezi shpresën. Agnes, a mund ta shikosh zjarrin tim? Të lutem, e gjej që ne të shkojmë në shtëpi. Pas ditës në ishullin e shkret, Freja mësoi të kujdesej për veten mes vështirësive në ishull. Çdo ditë, ajo kërkonte Agnesën dhe linte shenja, duke shpresuar se motra e saj do ta gjente. Agnes, ku je? Një ditë, ajo vuri re një fis të çuditshëm që e kërkonte. Duke ndier rrezikun, ajo përpoqti ikte, por nuk mundi të shpëtonte në kohë. Më lër të shkoj, të lutem. Dua të them falënduar. Pasi mbritim fshatin antik, u shfaq një shaman e moshuar dhe e pa seriozisht Frejën. Hë? Lutem më lër të shkoj, dua të them falënduar. Unë thjesht dua të gjej motrën time dhe të shpëtoj nga ky vend. Një vajzë më mirë. Mos e lidh kështu. O Zot, faleminderit. Merë shko përgatite. Një vajzë si kjo meriton të shërbej Perëndive. Ne do të afrojmë atë si flijim për Zotin e ujit. Çfarë? Jo, më lër të shkoj. Freja u dërgua në altar për të përgatitur për sakrificë. Nga turma doli një grua e fuqishme. Kemi gjetur atë për t'i bërë kurban Zotit ujit. Nuk do t'u vuajmë më stuhi dhe batic. Le të gëzojmë dhe t'a falenderojmë këtë vajzë të mrekullueshme. Freja? Agnes! Agnes! Je vërtet ti! Më shpëto! Se je këtu? Në atë moment, shamania filloi të këndonte për të thirrur Perëndin e ujit. Më kapën teksa të kërkoja! Agnes, nxito! Ose Zoti uj do të më marrë! Shamane, unë mendoj se ka një probleme këtë vajzë. Ajo nuk është e përshtatshme t'i fëjojë Zotit ujit. Ndaloje! Jo, kryetare, të lutem hiqu mend. Pas pak, të faqë Zoti i madhi ujit. Freja, po vi! Të gjithë largohuni! Si ku të zonë të sfidosh kryetaren! Për shëndetje, nusja ime bukur. A, jo, nuk jam nusja jote. Agnes nistoj për shpëtuar Frejan, pavarësisht për pjekjeve të fisit për të ndalur atë. Me gjitha të veprim sfidu e zemëroj Zotin e ujit, në sumoj Agnesën. Agnes, mos më lër. Eja, Freja. Prapo. Si ku zonë, ti vjedhësh nusën Zotit ujit. Ju do të paguani shtrenjtë për këtë. Zoti ujit ngriti valën për të fshirë gjithçka. Agnes dhe Freja u përfoqën të arrinin një vend më të lartë për të shmangur dallgët. Por Agnes u plagos rënd dhe luftoi për të lëvizur edhe me ndihmën e Frejas. Në atë moment të shpëruar, tsunami goditi para se ato të ngritetin dhe i fshiu. Kur dallgët u qetësuan, motrat u hodhën në breg. Agnes! Agnes, qohu! Freja, a je mirë? Falë Perëndive i gjallë, t'i lënduar keqë, pusho, unë do të kujdesem për ty. Pavarësisht vështirësive, Freja kujdesë vetë për plagët, duke përdorur aftësitë e mbijetesës që kishte mësuar në ishull për të mbajtur gjallë motrën e saj. Arritë të luar si kryetare e fisit, Agnes? Po, si e dije, kur u zgjova, pash njoftimin. Mirë se erdhe, Agnes, në ishullin e shkretë. Je kryetarja e fisit, që jo e lojen. Po ti, a jeti e mbijetuara? Po, ka qenë e vështirë, por kam arritur të mbijetoj deri tani. Ha ha ha,
Të jesh kryetare është gjithashtu punë e vështirë, jo aq e lehtë sa duket. Prit, a dëgjon një fëmijë duke qarë? Ti pusho, unë do të shkoj ta kontrolloj. Freja gjeti një fëmijë të humbur të friksuar dhe e mori për të kujdesur. Të treja u mbështetën tek njëra tjetra për të mbijetuar në ishullin e shkret. Do të gjej ushqim dhe druzjari, ju të dy qëndroni këtu. Si më e forta, Freja u kujdes për të tre. Pavarësisht përpjekjeve të saj më të mira, plagët e Agneses u përkeqësuan. Freja ishte zemërthyer. Ajo këndoi në nullën qetësuese të nënës së tyre për të ngushëlluar motrën e saj. Ti këndon shumë bukur. Edhe sikur të bezdisja tani, nuk do të ndihesha shumë keq. Mos i thuaj këtë. Hajde, ne do të ikim së shpejti. A ka njerëj atje? Doli që shamania dhe të mbijetuarit e tjerë po kërkonin të zhdukurit. O, besa ime, mendova se të kisha humbur. Kryetare, shikos. Shamane, të lutem shpëtoje. A ju nuk mund të duroj më gjatë? Agnes u trajtua nga shamania e moshuar dhe u shërua shpejt. Agnes, plagu të shëruan. Kjo është e mahnitshme. Ju të dy e shpëtuat mbesën time. Si mund t'ju shpërblej? Të lutem na çon në shtëpi. Shamane, ne nuk jemi njerëz këtu. Të lutem na ndihmo të kthehemi. Mirë, do të bëjmë më të mirën. Shamania këndoi dhe hapi një portal magjik. Kaloni shpejt. Faleminderit. Faleminderit shumë. Motër, le të shkojmë në shtëpi. Loja mbaroi. Agnes, e kemi mbaruar lojën tashmë? Kaq shpejt. Sigurisht, unë jam i kryetare e nivelit të lartë. Tani përfundo pastrimin e dyshemes. Kryetare, por ekrani i tregon të mbijetuarën. A mund të jetë? Njëri një kohë, thellë në fund të oqeanit të madh. Jeton dhe një princesh mahnitse e bukur, e quajtur Ariel. Ariel ishte një princesh siren me një bisht unik që askush nuk mund ta krahasonte. Pavarësisht pamjes saj të jashtëzakonshme, ajo ishte një princesh e braktisur dhe e përbuzur në mbretërinë e saj. Ndërsa sirenat e tjera mund të notonin me jeshi dhe të shfaqnin talentet e tyre fleksibël e bishtin e tyre, Ariel e patë jashtëzakonisht sfiduese. Pavarësisht se kishte një bisht të bukur, çdo përpjekje për të shfaqur aftësitë e saj u bën një burim tallje. Gjë që vërtet e zhgënjeu mbretin e detit. Sa e turpshme. A është vërtet e detit për të qenë princesh? Bridget, motra e Arielit, ishte një sirenë ligë që ishte gjithmonë xheloze për bukurinë e Arielit. Duke qenë dëshmitare poshtërimit të Arielit, Bridget e shfrytëzoi çdo mundësi për ta thallur dhe nënshmuar atë. Oh, Ariel, a të e shuan halusin? Dhimja Arielit ishte e papërshkrueshme dhe duke i sikur ajo fshihte një sekret. Një dit, ndërsa e ndej, Arieli zbuloj një princ flutur pa ndjenja në fund të oqeanit të gjerë. Ariel krijoi një fluskë me gaz për ndihmuar Aiden të merrte frymë në ujë. Me një zemër të dhemshur, ajo e solli shpejt princin përsëri për të kujdesur për të. Pal kujdesit Arielit, princi gradualisht u shërua. Faleminderit që më shpëtove. Doli se ishte princi Aiden i mbretërisë së fluturave. Në një moment pa kujdesshëm, ai u sulmua nga rebelët dhe duhet i hidhej në detin e gjerë. Aiden u plagos rënd dhe i u desh të qëndronte në palatin e Arielit. Pas shumë ditësh bashk, Aiden u mahnit nga bukuria e Arielit. Megjithatë, ai burrin një pasiguri të rënjosur thellë në sytë e saj, sikur ajo të ishte pakënaqur me veten. E bukur Ariel, ke një pikëllim të fshehur? Në pamundësi për të mbajtur lotë e saj, Arieli tregoi Aidenit historinë e saj. Ajo diku ishte kërcimtaria më e aftë në mbretëri, duke fituar admirimin nga të gjithë. Baba i saj, mbreti i detit, ishte krenar për të dhe i dha asaj një gjerdan në formyllë, duke vendosur pritshmërinë të mëdha prej saj. Megjithatë, ndërsa shpëtonte një peshkatar të varfër, një shkëmbi madh i shtypi bishtin e bukur, duke kthyer atë në një mjet të thjeshtë lëvizje pa aftësinë për të kërcyer. Festimi i ardhshëm i jetë gjatësisë së mbretit detit përfshinte një konkurs talentesh mes princeshave siren. Princesha e zgjedhur do të trashëgonte sundimin e mbretërisë së sirenave.
Arieli, me gjithë hezitimin e saj për të luftuar për pushtet, i kuptoj pasojat e të meshme të lejimit të Bridget, një individ i jashtëzakonisht mizor që përdorte dhunën për të zgjidhur problemet dhe përshmonte krijesat në të vogla për të sunduar mbretërinë. Ajo kishte frikë se nëse Bridget do të merrte kontrollin, do të ndodhte një fatkeqësi. Prandaj, Arieli ishte gjithmonë mbushur me trishtim dhe ankth, duke u friksuar nga mundësia që ajo të mos ishte në gjendje triumfonte mbi mizorinë e Bridget dhe të shpëtonte mbretërinë nga dënimi i afërt. Duke ndier mirësinë e pastër të Arielit, ai den ofroi ndihmë. Megjithatë, ajo përball me vështirësi për të lëvizur nën ujë. Pavarësisht se nëse nuk ishte në gjendje të kërcente, Arieli shkëlqeu në notë. Ajo mësoi Aiden se si të notonte dhe të merrte frymë lehtë nën ujë. Çuditërisht, një princ flutur, i mësuar fluturonte lart, ai u përshtat pamundim për të notuar në oqeanin e gjerë. Aiden dhe Ariel filluan të stërviteshin në vallëzim. Ditët e para ishin të vështira, por me vendosmëri të dy refuzuan të dorëzoheshin. Aiden ndau me vetmojim një perlë magjike fluturash, duke lejuar Arielin të rrit një palë krah. Çuditërisht, një sirenë zotëronte krah fluture me bukuri të jashtëzakonshme. Aiden e nxori Arielin nga deti, duke fluturuar lart mbi re. Ariel, tani në gjendje të notojë dhe fluturoi në qiell, shkatëroi kufizimet e saj. Të lidhur së bashku për shumë ditë, Aiden dhe Ariel zhvilluan ndjenja për njëri tjetrin. Sidoqoftë, Aiden duhet të kthehej në mbretërinë e tij të fluturave për të përmbushur misionet e papërfunduara. Ata u ndan pa dëshirë. E vetme, Ariel ngulmoi në praktikën me kratë e saj të fluturës, dhuratën që Aiden la pas, duke shpresuar të fitonte kundër mizorisë së Bridget. Bridget e kuptoi me një kërcënimi ndërsa e pa Arielin të shkëlqyeshme. Duke mos e lënë Arielin ta kapërcej, Bridget planifikoi të dëmtonte Arielin. Duke u kthyer në shtëpi pas stërvitjes raskapitëse për orë të tëra, Arieli, e lodhur, shkoi të pushonte. Duke shfryzuar rastin, Bridget vodi perlën e çmuar të Arielit. Pa krahë, Arieli është thjesht një që e hedhur poshtë. Dhe dita e festimit më në fund mëriti. Dërsa Bridget kënaqe me dështimin e afërt të Arielit, Arieli kuptoi me ankth perlën që i mungonte. Veti deti u shfaq dhe konkursi filloi. Bridget tregoi aftësitë e shkëlqyera të saj, duke tërhequr vëmendjen e audiencës. Pa pritur, ajo rriti një palë krah identik me ato të Arielit për ngazëllimin e të gjithëve. Duke kuptuar që Bridget i kishte vjedhur krahët, Arieli u tërbua. Ajo kur nuk e priste që motra e saj të përdorte një mashtrim të tillë. Tani ishte rada e Arielit, pasi 10 tjetër verse të përballej me realitetin dhe të fillonte të kërcente. Ashtu siç pritej, ajo u prit me të qeshura tallse dhe shikime përshmuese. Sa kohë të kohes që u andalëzim? Vetëm Bridget e meriton të jetë mbretëresha jonë. Mbreti detit pëshërët ju, thellësisht i zhgënjur me vajzën që i besonte më shumë. Arieli, e pushtuar nga turpi, shpërtheu në lot. Papritur mbi të shkëlqyer një dritë magjike, e cila i tronditi të gjithë. Ishte Aiden, u shfaq mes turmës sa habitur. Duke shpërfillur mjedisin, ai ngushëlloi shpejt Arielin me fjalë të ëmbla. E bukur Ariel, unë besoj në ty, mos u shqetëso, do të jem gjithmonë këtu për ty. Ai ngushëlloi shpejt Arielin me fjalë të ëmbla dhe të ngrohta. Duke mos pasur më frikë, ajo shfaqi me besim aftësitë e saj të jashtëzakonshme në kërcim, duke lënë të gjithë të habitur dhe të mahnitur. Ajo madje ditë të përdorte rrezet e diellit për ta bërë bishtin e saj siren të shkëlqente si një diamant, duke tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Papa i saj mbreti shkëlqeu me krenari dhe gëzim, duke parë performancën mahnitëse të së bijisë. Ai mori vendimin për të kaluar Arielin spurkun, duke lejuar atë të sundonte detin në mbretërinë e tij. Bridget, e pa afër përballuar dështimin e saj, ishte kohë kompletonte për të kapur fronin e detit, por ishte e humbur para Arielit. Bridget zbuloi natyrën e saj të vërtet keqdarse, duke përdorur magjinë e erët për sulmuar Arielin dhe për të marrë autoritetin përfundimtar. Bridget përdori fuqinë e saj për të bërë kërdi dhe për të shkatëruar gjithçka. Njerëzit të tmeruar ikën nga çmenduria e Bridget.
Brigjit ishte zhndruar me të vërtetë një magjistare të mirë. Në kërkimin e saj për pushtet suprem, ajo nuk kurseu mirët mashtruese. Duke u tallur me Arielin, Brigjit zbuloi një të vërtetë të tmerrshme. Oh, Arien, Arielin, ti je vërtet budallaqe. Si çdoli, Brigjit ishte zhndruar në fshataren e plagosur nga e kaluara, duke manipuluar në mirësinë e Arielit për ta zënë në gratë. Nuk mund të beson të veshëve të saj, ndërsa dëgjoi fjalët e Brigjit. Ariel ishte vërtet e tronditur dhe e tërbuar. Nuk e prisa kur, që ajo që më shkaktonte kaq dhimbje, do të ishe ti. Dikush që konsideroja si motër të dashur. Mendova se ishe thjesht arrogante, por ku nuk e imagjinoja se ishe vërtet kaq e keqe, duke përdorur çdo mjet për të arritur qëllime të liga. E ke mësuar shumë vonë, vajzë vogël, është koha për të dorëzuar. Ajo synoi Arielin, duke lëshuar magji të arta drejt saj. Fatmir, ai dhe i dashuri Arielit, ndryri në kohë dhe mbrojti atë. Ai dhe përdori kratët i të tuturës për të blokuar magji të e Brigjit. Gjithrisht, magji të kryen drejt Brigjit, duke bërë që e të umbis të kratë. Ariel, e pikëlluar kur patë plagosur të dashurin e saj, u vetë fajsua se e kishte vënë rrezik Aidenin. Më fal, Aideni, nuk duhet të të lija të rije këtu. Ky vend është shumë i rrezikshëm për ty. Unë jam mirë, Ariel, nuk të fajsoj. Unë thjesht duhet të të mbroj nga njerëzit e këqij. Për ty, unë jam i gatshëm të bëj gjithçka në fuqinë time. Të dua, Ariel. E po, sa prekse. Unë të dërgoj të dy në ferë së bashku. Pas i baroj se foluri, Brigjit lëshoj rufet fuqishme për t'i marrë jetën Arielit dhe Aidenit. Por në momentin që rufet ishin gati të godisnin, ndodhi një mrekulli. Një dritë e bardhë rrezatuese mbuloi Arielin dhe Aidenin, duke i mbrojtur ata nga sulmi i Brigjit. Ishte drita nga gjerdani i Arielit, një dhuratë nga babai i saj, që përmbante dashurinë dhe mbrojtjen e tij. Drita e la Brigjitin të turpuar dhe çorientuar. Se fuqia ime nuk mund të depërtoj në atë dritë. E pavedishme që sfurku i saj kishte rënë pranë Arielit, Brigjit e anashkaloi mundsinë. Arieli shfryzoi rastin. Mori shpejt sfurkun dhe e përdori atë për të kundërsulmuar Brigjit. Arieli krijoi një magji që e zhndroi Brigjit në një pjesë të tmeshme, i ngjante kërmillit të madh. Madje ajo mbylli guaskën e Brigjit, duke penguar atë të aratisej. Ky shmimi që duhet të paguash për veprat e urryera që ke kryer. Ti do t'jetosh në këtë guaskë për gjithmonë, pa të njohur askush, dhe askush nuk do të kujdeset për ty. Do të duhet të pendohesh për atë që ke bërë, shpresoj se mund të zgjohesh dhe të ndjesh keqardhje. Ha? Pas i mundi Brigjit, Ariel u ngjit në front si mbretëresha e sirenave, duke sunduar detet. Duke sunduar detet me dashuri dhe respekt nga njerëzit. Megjithatë, Arieli nuk e haroi Aidenin. Aiden, princi i flutur, i paaft për të ekzistuar në det, u kthye në mbretërinë e tij për të përmbushur misionin e tij. Por zemra e tij mbeti gjithmonë me Arielin. Ai nuk mund ta haronte kur. Çdo ditë do të takoheshin në buzë të oqeanit. Ata do të përqafoheshin fort dhe ndodhi një gjë magjike. Dhe e mund të futronte lartë në qiellin e thellë blu. Pavarësisht se i mungonin krahët e tuturës, ajo mund të turonte lirshëm si një zog. Arieli u befasua dhe u gëzua pa mas. Do është a ishte këmëngullje dhe dëmshuria e saj e palëkundur, që prej kujnoren duke quar në dhënjën e kësaj fuqie të mrekullueshme. Që atere, Arieli dhe Aiden jetuan të lumtur për gjithmonë. 500 vjet më parë në tokën e ëndrave, një mbretëri ku dikur lulëzonin krijesat magjike, ndodhi një shkatërim i madh. Pas një betaje të ashpër me klanin Raven, mbreti Raven kërkoi të rëmbente alkimistët e çmuar të zanave, duke therrur pa mëshirë kudo që shkonte. Në fund, klani zanave të luleve duhet sakrifikonte gjysmën e të afërmve të tyre për të bulosur mbretin Raven. Që atëhere, shefi klanit të zanave të luleve underua si sundimtari i ishullit. Megjithatë, burgimi mbretit Raven ishte thjesht i përkohshëm,
Duke pasur një ditë forcë të mjaftueshme, ai mund të çlirojë plotësisht. Dhe më në fund, ajo ditë erdhi. Në një çast, bukuria e tokës së ëndrave u zhduk. Më ke shkatruar familjen, dhe tani është koha të paguash. Nëna e zanës së luleve Peoni, ja besoi të gjithë shpirtin e tyre të luleve, elbin e fuqisë të tyre magjike, vajzës së saj. Kjo ishte për ta mbrojtur atë dhe për ta kthyer në të kaluarën 500 vjet më parë. Shkrirja rezultoi në sakrificën e të gjitha zanave të luleve. Peoni mbante një përgjegjësi të madhe, të mund të mbretin Raven përpara se ai të nënshtrohej erësirës. Peoni humbi të gjithë forcën e saj dhe u plagos rënd, duke rënë në botën njerëzore. Ajo u ndesh gjithashtu me një grup gjuetarësh, demonësh, që specializoheshin në gjuetin e shpirtrave, duke u hequr magjinë dhe duke u ashitur të pasurve. Oh, një zan lulesh, si tua të na dorëzohesh tani në njerëzve? Më liro më një herë. Peoni ishte kulluar plotësisht, duke u ndjerë pafuqishme dhe duke derdhur lot. Dhe në momentin e saj më të dëshpëruar, u shfaq Ryan. Përsëri e ti budallaq e vogël, largohu. Ryan kishte qenë gjithmonë ngadalë dhe i ngathët që nga lindja. Ai kishte një trup të madh, por në mendje nuk ndryshonte nga një fëmijë 10 vjeçar. Sa herë që kishte mundësi, Ryan përpiqej fshehurat të lironte prenë gjuetarëve të demonëve. Prandaj e përbuznin gjithmonë. Kush jeti? Duke u refuzuar dhe përzën, Ryan u tëroj thellë në pyll për të jetuar. E bukur, i e shumë e bukur. Çfarë është me pelvezimin, djalë budalla? Në ditën në vijim, Ryan u kujdes me zelë për Peonin, duke u kujdesur me pasion për plagët e saj. Gradualisht, Peoni u prek nga ngrohtësia e tij. Edhe pse ishte budalla, ai ishte vërtet zemër mirë. Sigurisht, Peoni nuk e haroi misionin e saj. Megjithatë, ajo nuk dinte se ku të gjente dhe të mblidhte tani informacione për mbretin Raven. Ajo dinte vetëm se ai kishte një shenjë dalluese në formë pende korbi në gjoks. Burim i korrupsionit të pushtetit të tij. Ryan gjithmonë e ndihmoi atë të mblidhte informacione për mbretin Raven. Në ditën e 7 nuk ishte asnjë lajm nga Raven, por incidente misterioze ndodhen në rrugë. Ajo përfshinte zhdukje në një sërvajzash të reja që arrinin pjekurin. Për më tepër, numri krijesave të egra në pyll po zvogëlloi. Një natë, pa gjumë, ndodhi një ngjarje shqetësuese. Diçka nuk po shkon, le të shkojmë, Ryan. Jo, largohu shpejt. Shenja në ballin e tigrit. E pash në skenat e krimit. Ka zëra se për të fituar më shumë pushtet, mbreti Raven mori jetën e shumë vajzave të reja dhe kafshëve të egra për të përpunuar eliksirët e tij. Kjo duhet të lidhet me të. Megjithatë, me fuqinë e saj aktuale, ai do të luftonte për ta kundërshtuar atë. Kur fuqia e saj magjike u rivendos, Peoni dha lam të mirën Ryanit dhe vendosi të shkonte në tokën e ëndrave për të gjetur shefin e klanit. Në atë kohë, klani i saj Florial nuk ishte ende më i fuqishëm. Për sa i përket hierarkisë, ai ishte gjyshi i saj. E pa kuptim, koha nuk mund të kthehet mbrapsht. Dhe ai e vërtet një zan lulesh? Gjithçka që kam thënë është e vërteta. Qëndrimi i shefit të klanit ndryshoi dhe ai menjëherë mirëpriti atë në klanin e luleve. Peoni u trajtua si një princeshë e vërtetë, sipas standardeve të asaj epoke. Ditë e natë,
Ajo punoi me shefin e klanit për të gjetur një mënyrë për të mposhtur mbretin Raven. Ajo gjithashtu kontribuoi me fuqinë e saj magjike për të forcuar ushtrinë e luleve. Gjërat ndryshuan një ditë. Më ndihmo! Shtyp shenjën në ballin e saj. Të lutem më shpëto. Perëndisha e luleve do të më marrë shpirtin për të rafinuar eliksirët e saj. Dhe unë u bë dyshim dhe ndoqi fshehurazi. Ajo nuk u besoi syve kur zbuloi dhomën sekrete të shefit të klanit. Mbante një numër të madh vajzash të reja dhe bisha e krijesa të ndryshme me shenja në kokë. Organizatori pas gjithë saj ishte gjyshi saj. Nuk ishte mbreti Raven. Shkatërimi i tokës së ëndrave ishte gjithashtu për shkak të akuzave të reme dhe humbjes së familjes së tij. Gjithçka është mashtrim. Në fund të fundit, edhe ti ndjen për të. Që në fillim, ai nuk u besoi fjalëve të saj. Ai luajti vetëm për të shfrytëzuar fuqinë e saj. Për më tepër, ajo do të ishte faktori vendimtar për t'i bërë eliksirët e tij edhe më të fortë. Armiku më i nevëritshëm, ka qenë gjithmonë ai më i afërt me mua. Unë nuk do të të fal. Mere shpejt. Porta, hapu tani. Oh, Brian. Ishtë qetësuar për peonin dhe gjithmonë me mallë për të. Ryan shikon të neshti nga jashtë portës çdo ditë. Vetëm duke parë figurën e saj të shfaqe edhe njëherë, do të bënte jashtëzakonisht të lumtur djalin budala. Kur Ryan pa peonin duke u sulmuar nga ushtarët e luleve, ai nuk hezitoi dhe më njëherë doli përpara për ta mbrojtur atë. Mos e prek peonin. Ti e thjesht i vdekshëm i dobët, mund të mbasësh jetën, jo! Peoni u mbush me dhimbje dhe çmenduri, duke parë atë trup të brishtë të rëzoj. Mos qaj, zonja ime! Ti budalla, si mund të flasësh akoma një kohë të tillë? Papritur, një pendë korbi doli nga gjoksi i Ryanit, që shkëlqente me fuqi. Një pense korbi, a mund të ndodhë që Ryani është? Rritja e magjisë fuqishme e transformoi Ryani në mbretin në Raven të legendave. Unë nuk jam njeri. Pse? Lodët magjik dhe dëshira e fort për dashuri ndaj peonit zhbllokuan formën e tij të vërtet. Peoni kuptoi se ishte arsye e korrupsionit të Ryanit 500 vjet më parë. Ndoshta në të kaluarën, asaj u desh të largohej, duke bërë Ryanin të kërkon të akmarje me këmëngulje. Ryan, vërtet nuk di çfarë të bëj më. Nëse ajo do të gjende një mënyrë për të mposhtur shefin, jo do të nënkupton të fundin e pasardhësve si ajo, dhe klani i floralve do të fshihej. Megjithatë, nëse ajo do të alinde të vazhdon të veprimet e tij pa kontrol, një katastrofe të mërshme do ndodhte në tokën e ëndrave. Beteja e pashmangshme me saj, Ryanit dhe shefit, ishte e pashmangshme. Por përsa kohë që peoni ishte e sigurt, Ryan nuk do të ishte në gjendje të çliroronte plotësisht fuqinë e tij për të mposhtur shefin. Që të ndodhte kjo, edhe nëse i dhimte shumë, ajo duhet të zhdukej. Ajo duhet të gjente një arsye për të mbajtur Ryanin të qëndronte përkohësisht. Me zemër të thyer, ajo u kthye pa dëshirë për të takuar shefin. Për të ardhmen e klanit ton, unë jam e gatshme të heqdur nga gjithë fuqia ime magjike që ti të marrësh përsipër tokën e ëndrave. E shkëlqyeshme,
Më në fund, ti e kupton. Para se ti jepte lam të mirën shpirtit e saj floral, e oni ndërgoj fshehur azi një sinjal e Rajanit. Doli që ajo e mashtroj duke besuar se shefi kishte marrë diçka jashtëzakonisht rëndësishme që vetëm ajo mund ta merrte. Dhe kur ajo dërgoj sinjalin, Rajani me siguri do të shfaqej. Kur Rajan mbriti, Peoni kishte marrë tashmë shpirtin e saj me lule. Ishte një gjë që shefi nuk e kishte parashikuar. Shpirti i lules e Peonit u përzje me magjinë e shpirtrave të tjerë të luleve, duke e dhënë asaj fuqi të jashtëzakonshme. Hyrja në betejë do thoshte që ajo mund të udhëtonte përsëri në përkohë, të kthej në të ardhmen dhe krijoi një shpërthim të jashtëzakonshëm, duke shkatëruar gjithçka që shefi kishte mbledhur. Ti, tradhtare, duhet ta mposhësh të keqen. Largimi im është vullnetar. Tuka e ëndrave është e papajshme. Mos kërko hakmarrje të verbër. Prit, zonja ime. Më prit mua, do të takohemi përsëri. Kur hapi syt, Peoni gjeti gjithçka të panjohur. Peizazhi i tokës së ëndrave mbeti paq i bukur sa para shkatërimit. Peoni shkoi me nxitim në pallatin kryesor, ku mbaj historia e të gjithë rajonit. 500 vjet më parë, shefi mizor dhe i ligi klanit Floralve u mund nga një ero i quajtur Rajan. Pas betejës, Rajan u plagos rënd dhe trupi i uruajt dhe u trajtua. Shefi pasardhës i klanit Florale shpengoi veten, duke siguruar fuqi magjike për 500 vjet për të mbrojtur dhe ushqyer trupin e heroit në pritje të zgjimit të tij. Edhe pse ata nuk mbanin me detyrën e sundimtarëve të ishujve, dha ende një kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e të gjithë rajonit. Peoni e dinte se ishte një zile që sinjalizonte diçka. Më në fund e përmbusha premtimin që bëm 500 vjet më parë. Ju lutem apo në uni në prallat e uoas për të ndjekur më shumë histori emocionuese, dhe mos haroni të lini mendimet tuaja në komente.